Mirë se vini prapë në pjesën e 4 të kësaj nate me Dead Space 2. Vazhdojmë për aty ku e lam. Që në fakt as vetë nuk e di se ku ishin fakt. Fix, fax, fix. Shumë shpejt i arrojë se në. Ti hape. Po këtës kishtë që të edhe, këtëm nuk ishte një deshë nga dëshën. Jo. Ajo veç save-in e kemi këtë. Bibi në save shpëta, ajo kemi sash. Save please, yes. Just get one of this. Ja, do thot që pati dhe këtu e pas kemi rrugën. Ja. Ups. Jo, e... Në më për këtë e pas kemi arë. Ti bëhe në të... Patru i që bëhetë. Ah, jam mërë liftin, liftin e kemë marrë. Elevatorin. Go, go, go! Mandatory decontamination warning. Okay, man. Këtu dhe kemi lugjetër. Të sigur të jo. Bench, yes, please give me the bench. Ata e morëm ata knote që i blim. Duket se këtë kam ta përforcoj ma, po. Një këtu, pasaj... Këtu... Këtu... Dhe tjetër dhe tjetë këti, o... Ka që tonë, me aftësh. Sa cine e kime edhe kjo flamethrower është mirë të agodisim pak. Skejmë. Ata janë që i përdojë më shumë. Më të tepër dit. Më të tepër dit. Këtë qile, hape... Qile... Staza. Dekontaminacion vërë Thank you.
Me të stemi a bura, oh, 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 budal. Budal. Kjo nuk qënë nga kishë, po të të përdojsh para shumë. Safe se nuk e di se çfarë mund të na ndodhi. Ai ai ai. Mos e kalon këtu. Ai do të shkruaj rrugën e kalon. Tjetër bile. Ok, dhe thua këtu dhe të rejshem strujën dyqysh në. Ndë që këtu më mërë. Shep. Kjo hapa. Në malë së funksionon, këtë duhet të shqitë ja gjeshë dhe ta. Rrugën. Këtu që këtë. Pa, kjo është prate. Dallo. Që gjenë pagës kemi. Këtu në dojnë një. Këtë. Në shumë nga ka këtë shumë një. Se këtë gjithë një shumë.
verdammte Kühlkern ist ausgefahren und überall sind Teile davon. Wirklich? Es wird erst funktionieren, wenn alle Kühlrohre verbunden sind. Ja, ich sehe Rohrpfade auf den schwebenden Komponenten. Mit den richtigen Fassungen müsste ich sie anordnen können. Beeilen Sie sich. Der Regierungssektor entfernt sich jede Minute weiter. Ich weiß, ich mache schon so schnell ich kann. Ich melde mich, wenn ich fertig bin. Kollege. Ah, hier. Tudo tá gema quando fica da direita, né? Ah, é, é. Esquema é chuva, né? Tudo nesse esquema é pardo, quando... Ah, aqui, ó, já, tá. É jeito. É jeito, mano, vamos... Boa, pô. To prawda, że to... O, no, nie... Okay, ich habe uns fast von der Magnetbahn abgekoppelt. Halten Sie mich auf dem Laufenden. Die Kontamination wird initialisiert. Na, lol. Die Kontamination, Alter. Volano dietro. Ma non si arre, cavolo. Vabbè, piace. Vabbè, te. Jedna, dvě, dvě, čun, spasme. Tím důvěk šopky jsem. A,
Wo bin ich denn? Isaac, George macht mir langsam Sorgen. Hören Sie mal. Isaac, George, pomorzite aber schon, mich. Daddy ist kein Mörder. Er ist nicht real. Doch, das ist er. Sie was können ihn nicht sehen, weil Sie die Schritte nicht gemacht George, haben. George, legen Sie den Schraubenzieher weg. George, ich darf Sie gehen. Oh, wow, die Schuhe sein. Britain Post. Aber wir will mich leicht bei dir. Bei dir auch irgendwas los. Das ist das. So, mehr Bugs jetzt, das Game. Përforcimet. Jo, kjo është lifti, kjo është në duhet që dalë. Kjo është, jo. Kjo është më duhet? Kjo më duhet fa? Bastard hat mich gebissen! Was? Ja, mir geht's gut, aber er redet nicht mehr mit mir und sieht mich auch nicht an. Ja, ich bin jetzt unterwegs zur Brücke, um die Gravitationsstrahlen zu aktivieren. Gut, Sie schwärmen durch ein Loch auf der Krankenstation rein. Zumindest müssen Sie da nicht durch. Reset der Gravitation. Schalte ab. Willkommen auf dem medizinischen Deck. Verdammt.
Acho que é melhor. Gjo është asgjë që korekt. Ma luën shumë keq këtë të nxhimit. Shumë keq. It's gonna be a joke, right?
Tja. Vom Luftnahverfahren. Halo moj bak shqipe, ue Kosovo pro, po ku jemi re? Po, unë do të bëj follow back tyje. Ja shok ku e kemi dalën ja. Ku jemi more? Follow back. Kosovo, ja ku qonke. Dhe follow. Mora bërë në këtu. Yes, please, follow. Oh, yeah. Po mëre, o shqipe, të bora mëre, follow të bora. Në këpurtën këta në të një, në këpurtën, është një rada. Po më alë qëjësim dhe shkak, dhe stikë, së bërë. Asë këj, po në qëti paket, yes. Mira boni. Da shi kjo është strange, se ku është kjo mashina? Që e hoqëm këtu ne? Kjo? Jo. Se kjo dirë? A jo, apo që nga më në tonë. A ti më në këtu njërë të njështet? Këtu pas kemi në buke dhe që më lukë, ha? Super. Yes, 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 give me all the loot. Së në vremon që në kësh po të t'i gjysh. Nga dhe shme, a bench, nga bench nga si ja kemi dhika. Qush kemi këtu ne, dëp, 5 he, 5 pas kemi, 5 knata, 5 knata.
Dalo, kjo shumë larg ka fshatën, do thot du dashka këtë ta marrim. Pa, dashka përforcuam pagës, kapacitetin njërë është. Dago është kukja dhe të kune madhe. Nuk e dhja e burëm mirë dashka me në të zjarë. Ska që. Pa ma parasysh. Që e shumë qysh, këtu. Këtë nuk hapet. Këtu. Marëm të pejsin e qojnë amë dhe co pëtojmë di qysh këtë jo. Kërë në rëpshesa? Kërë rëpshesa? Kërë rëpshesa? Këtu pëmës nga doli dhe ashe di qysh. Së nga doli. Në shopë... Së kemi qërë... Në shopë kemi dhe gjithë për lënë. Dhe pas të dhe bëjmë një safe që ka qërë. Për sot duke një afe i kishim. Ku është bëjë kjo? Kjo, jo, kjo, jo, kjo, këta. Këta e prapë. Jo, kjo mirë është. Këta mund të kështë, të të për kemi. E dhe këta, s'ka në bëjë shumë. Thëmë une. Ashi, o shabë nga duhet, po. Njërë për njërë e lëmë me kaqë. Pasa shkojmë këtu, blemë. Një këshu njërë, pa tjetër, se s'kemi jetë, pasaj do të blemë për tyre. Nuk përse, jemi jetë, jo, këto jo. Kaqë, s'kemi kredit mu. A, gjishtë. Da që të bërë një safe këtu edhe dhe ndalim personet se ullo, pa. Okej, okay, kështu... Yes, please... Pande që më patë gjeri këtu... si që dhe herë, thamë za më saroni, edhe abonim boni, shifemi herën tjetër. Sa më shpet. Shpresoj sa më shpet. Goodbye.